Një tjetër e me një ori sportit shkodran ka ndruar jetë bëhet fjalë për ishë atletin kampion dhe rekordment të garës e maratonës Dasha Mirsherja. A i përket ati brezi sportisë të shkodran të viteve 60 të cilët bën histori me sportin shqiptar duke qënë kampion dhe fituas të kupave të shumë aktiviteteve komptare dhe ndërkomptare në sportin atletikos. Një figurë sportive e njohur dhe respektuar ku fillimet i pati si futbolist me ekipet e të rinve, por i spikatur me pas në garat atletikos ku mban titullin mjeshtër sporti për të vjuar me pas Mësuesja e edukimit fizik Dashamir Sherja ishte ftuar në misionin Historia e Sportit Shkodran të datës 1 gusht të vitit 2011. Pas daljes në pension Sherja vdoi të çëndroi sërish pas sportit duke qenë aktiv sidomos me shoqatën e veteranëve të sportit shkodran ku mbante postin e kryetarit ndërko që me shumë vlerë është botimin në vitin 2016 i librit Enciklopedia Sportit Shkodran, e para këti loj për qytetin e Shkodrës në të cilin për mblidhe në emrat e gjithë sportistëve që kanë qenë pjesë e klubit sportiv Vlasnia në vite. Të vinë e channel i për cilë në e sinqerta familjes Sherja për humbje në njëju të tyre të afrët si dhe klubit Vlasnia për humbje në kësaj figure të njohur sportive.